Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, shkojmë live jashtë parlamentit me zotin Basha. Në kurrisë shqiptarëve, shikoni çfarë bëjnë. Kanë 5 muaj që bllokojnë kuvendin, gjoja bllokojnë kuvendin, kalon buxheti me 3 minuta, kalojnë vendime të rëndësishme pa diskutim, pa opozitë, dhe pastaj bëhen bashkë për një amnisti që liron të korruptuarit, amniston të korruptuarit, por nuk amniston protestuesit që u ngritën kundër të korruptuarve. Dhe pakti vazhdon. Pakti vazhdon ku nga njëra anë duan të imponohen Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka marrë vendime. Vendime të cilat qëndrojnë në themel të identitetit ton politik, partneritetit ton strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, të përkushtimit ton raport me drejtësinë. Sigurisht që Edi Ramës i Leverdis ta bëj pis Partinë Demokratike dhe përdor këta pazargjin për të bërë një nder atyre dhe merë nderin tjetër në këthim që është qëndrimi gjoja i pa rakorduar i Olta Gjaçkës. Është totalisht i rakorduar. Dhe më thënë, ajo që ndodhi me Olta Gjaçkën është totalisht i rakorduar. Dhe tani, thonë, do të qojmë prapë kushtetuse. Si do të qosh kushtetuse? Po kushtetusja u shpre. Dhe momentin që shprejt kushtetusja, parlamenti duhet votoj. Nuk voton parlamenti, ngriu bloko foltoren. Për këto blokohet foltoria. Për këto blokohet foltoria. Për një sekundë. Do ta blokojnë këta pra, revolucionarët, pazargjin. Pazargjin. Nuk i lejoni 4 deputet të riformosin sërish kërkesa për situatë kushtetuese. Sepse bubat e Lindita Nikolës ju mashtrojnë ju dhe mashtrojnë opinioni publik. Jo çdo bub kur le e ka me të keq, do dhe të hajë. Lehjet e këtyre bubave kanë qenë për të ngrënë, jo për të kërcënuar. Dhe kjo kuptohet tani, të qonë të blokojnë foltoren tani. Sepse me vendimin për Olta Gjaçkën, ne jemi në krizë kushtetuese. Kushtetuta thotë vendimi gjykatës kushtetuese është i padiskutueshëm. Qohet Partia Socialiste, e hedh poshtë vendimin gjykatës kushtetuese, këta bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë. Pse? Pse? Sepse e kanë ngrënë lugën e çorbës, së prishur apo jo, me siguri të prishur. Pra, këta janë ngritur 5 muaj me radh, me që më pyete, janë ngritur duke pretenduar se po mbronin interesat e shqiptarve, po provohet që po mbronin interesat e tyre kundër interesave të shqiptarve. Liruan të korruptuarit, nuk liruan protestuesit, dhe tani bëjnë si i bukur shejtan të çojnë bllokojnë foltoren. Edhe për komisionet hetimore që jo dështojnë çojnë bllokojnë foltoren, por nuk e bëjnë këtë. Pse? Sepse janë të akaparuar, janë të kapur dhe janë në pazar, janë kthyer në një aneks të Partisë Socialiste. Ndërsa përveç shkallëzimit për Lindita Nikolën, që është diçka e paralajmëruar, kryesorja është bllokimi i iniciativave tona. Ligji për vettinguri politikane. Ligji për ose më themi projekt vendimi për heqjen e imunitetit të parlamentarëve. Projekt ligje tjera që kanë të bëjnë me përmirësimin e pozitës së profesionëve të lira në raport me datim taksa. Paketa jonë për kodin zgjedhor. Dy interpelanca me Edi Ramën. E shumë akte tjera mbahen të blokuara. Pazari është i qartë, sigurisht. Unë e kam thënë, ky parlament në sytë e shqiptarëve ka marrë fund. Jo më kot. Edhe pritshmëritë ndaj këtij parlamenti sot nga shqiptarët janë zero. Kështu që vëmendja jonë realisht është tek shqiptarët. Është tek ndërtimi një alternative, që do thotë një programi dhe një ekipi që parlamenti jashtëm mos të ngjajë në asnjë aspekt të këtij parlamenti. Zoti Basha, meqense kolegëve tuaj të opozitës